Kandidati i koalicionit opozitar bashk fitoi Mbelin Kliçi, vion turin e takimeve me qytetarët, të cilët i ka njohur me programin e ti për drejtimin e Tiranës në 4 vitet e ardhshme. Teksa u ndal në zonën e pazarit të ri, Mbelin Kliçi u njoh me problemet që shqetësojnë kryesisht biznesin e vogël në kryeqytet. Tregtarët të ndryshëm që zhvillojnë aktivitetin e tyre në zonën e pazarit të ri u ankuan te Mbelin Kliçi për vështirësit që po hasin, duke akuzuar bashkinë e Tiranës se këto vështirësi u ka shtuar. Si nuk e shik fitore, e inshallah ikin pun vetëm mos i shohim mos e dimi gjallë. Jetosh sa më gjatë. Bashkë me ju. Patjetër, patjetër. Bashkë me ju. Ndërruam edhe i respektuam. Bashkë me ju. Edhe pas Zotin e veti. Të du fort. Rrofsh, e baba. Inshallah do Zoti të çojë aty ku duhet. Për këto shqetësime Mbelin Kliçi u angazhua që do t'u jap zgjidhje pas 14 majit. Ndërkohë që gjatë takimeve në rrugë, disa qytetarë që kanë përfituar banesa sociale në zonën e Shkozës ngritën si shqetësim problemin e qërave, ndërsa të moshuarit janë një tjetër shtresë e shoqërisë që vuajnë mungesën e shërbimeve, shtrëngtimin e kostove të jetesës apo dhe shpopullimin e vendit. Një moshuar tregoi se si është vështirësuar jetesa. Një gjë që është tronditse, që nuk ka dalë sa duhet media, është 4 deri në 5 fishun numri atyre që humbin jetën vetëm në shtëpi dhe nuk i dinë, se kanë fëmijët jashtë. Edhe i kanë lënë jashtë. Jo, dhe i kanë lënë, jo, janë vetëm dhe i kanë fëmijët jashtë dhe nuk e dinë njerëj, nuk kujdeset kush. Tani, ndërkohë që minimumi me bo, minimumi që kemi në program, përveç me, se me bo 2 azile tjerë që duan se s'bën, po me bo i kanë pushim me pasi stol, me pasi lulishte. Me pasi një nicën vulletare që kemi në komunitet. Me i ndimu, me i shku dikush komshi, ore me këtu jetën komunitare në qytet. Teksa dëgjoj këto shqetësime, Mbelin Kliçi prezantoi projektin e tij për ndërtimin e 500 oazeve të gjelbërta, të cilat do të shërbejnë veç të tjerash dhe për të rikthyer jetën komunitare në komunitet. Po numrojmë sekondat jo varet. Në nimoni se kena nevojë. Po numrojmë sekondat jo varet. Aq më tepër që ky mu ma ka pu moj komunit, ma ka pysh telekomandën në televizorit, se sa televizorin del ai. Ja që si notën telekomandës. Si që të kemi. Faleminderit shumë. Me ty jemi. Faleminderit shumë. Na nimoni. Kemi nevojë jashtëmarrëdhënie. Kemi syt na ju thëri, na ju presim shumë. Po do ja bëjmë. Na sos durimi. Me di. Duhet apo zoti Allah. Inshallah. Inshallah më marrim më vore edhe se na morën shpirtin. Ko tani për ekstra rrugën 40 vjet. 40 vjet e dhe ama se shtroj. Po nuk na do marr ja ku je këtu. Do ta heqim te mashtrucën apo jo? Kaq më duket. Ndërkohë qytetarët shprehen mlefin e krijuar ndaj keqçeverisjes së Tiranës nga Arion Veliaj, ndërsa i garantuan mbështetjen më 14 maj Mbelin Kliçit.